Përshëndetje shikues nderuar, televizorët shqiptarë të Amerikës. Kam një nderë kënaqësi të paraqes programin sot, pasi 19 tetori i vitit 2015 solli një datë të re historike jo vetëm për futbollin shqiptar, por për ballkomin ton. Ndaj sot ne nuk do të transmetojmë strukturën e programit ton të ditës së hënë, do të kemi një program special për ju, të nderuar teleshikues që nuk e keni parë ndeshjen Armeni-Shqipëri. Por edhe për ju që keni parë, ju japim mundësinë që ta shikojmë së bashku këtë ndeshje sot për 2 orë, të brorasim kur të bëjnë golat të gjithë si familje, pasi jehona e këtij entuziazmi për shqiptarët do të vazhdojë shumë gjatë. Gjithashtu shikues të nderuar, kam nderin e kënaqësinë dhe në emrin tuaj të falenderoj gjithë futbollistët shqiptar që kanë qenë pjesëmarrës të këtij kompeticioni shumë të madh futbollistik dhe veçanërisht duhet të falenderoj trajnerin Gjani Gani Debjazin, i cili ka dhënë një kontribut të madh në përgatitjen dhe drejtimin e skuadrës tonë për futjen e saj në Evropë 2016. Kur shqiptarët shikues të nderuar janë bashkuar nga gjitha trevat, ashtu se kurse është futbolli, arrin suksese. Kjo tregon edhe një herë se arti, kultura dhe sporti në Shqipëri kanë qenë dhe janë ambasadorët më të mirë të popullit shqiptar. Gjithashtu do vlerësoj suksesin e kombëtarës tonë si një leksion për politikën shqiptare, të cilës i tregoi se si hyet në Evropë. Ndeshja e kuqezime tregoi se shqiptarët kur janë të bashkuar janë të suksesshëm. Ky është shekulli i shqiptarëve, ndaj shikues të nderuar, ju ftoj të shikojmë ndeshjen së bashku, shikim të këndshëm dhe mirë takofshim në emisione të tjera të gëzueshme për kombin shqiptar.